Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët nderuar teleshikues emisionin Studio e Hapur. Unë jam Eni Vasili. A do jetë Himara përsëri një pikë nxehtë në ditën e zgjedhjeve, në hartën e zgjedhjeve, siç ndodh zakonisht të paktën në vitet e fundit? Cilat do të jenë kandidatët e saj? Kë do të mbështesë Partia Demokratike apo do të ketë një kandidat të vetin? Jo vetëm për Himarën, por edhe për koalicionet, qeverisjen, Eksodin, shumë çështje tjera që shqetësojnë politikën e ditës, do të bisedojmë sot gjatë intervistës me Vangel Dulen, kryetari për PD-s. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Faleminderit që jeni me mua, zoti Dule, sot. Mersi. Në fakt, herën e fundit që keni qenë në këtë studio, kemi biseduar gjatë përndarjen territoriale, ju ishit një nga personazhet që ishte më i shqetësuar, bile në atë intervistë të deklaruat që po mendoni të dilni nga koalicioni në atë kohë. Jeni ende në koalicion, jeni ende i shqetësuar. Ende, jemi shumë kritik me mënyrën se si u realizua ndarja territoriale administrative, në një kohë që ishim një nga partit më të zjarta në lidhje me domosdoshmërinë e reformës territoriale administrative, ishim për nga produkti i saj ndër forcat politike më kritike. Sepse tani jeni i shqetësuar jo vetëm për ndarjen territoriale, sepse për koalicionin, parimshmëria dhe u bë një ndarje klientelistë që duhet ta kishim evituar. Shpesh herë çfarë ndodh, zonja Vasili, reforma të tilla, të cilat janë në rastin më të mirë të një karakteri afatmesëm, sepse është një karakteri më afatgjatë, ndarjet administrative territoriale nuk ndodhin për vit ose çdo 2 vjet, ndodhin dekada. Dhe atëre ka dhe ndërhyrje më pas që janë përmirësuese dhe duhet që të ishim përmbajtur parimit dhe normës. Fatkeqësisht, në disa raste dhe në rastin më tipik për ne, se rastet të tjera kanë denoncuar dhe forcat të tjera politike, është ai Himarës. Kemi një ndarje artificiale dhe vjen tani momenti që e përjetojnë atë banorët e saj. Kemi zonën e Vranishtit që për të arritur në qendrën e bashkisë së re të Himarës duhet të kalojnë nga qendra e dy bashkive të tjera. Do flasim për ndarjen e re dhe sidomos për Himarën. Por pyetja më drejt për drejt ishte kjo. Pra përveç shqetësimit që keni patur në atë kohë, edhe pse nuk ndolët nga koalicioni, tani keni patur edhe një shqetësim tjetër që ka qenë mungesa e bashkëpunimit me Partinë Socialiste për këto zgjedhje lokale. Tani po e mendoni sërish të dilni nga koalicioni apo jo? Se që do dilni vetëm në zgjedhje këtë keni deklaruar. Hyrja në një koalicion, po ashtu edhe dalja, nuk janë fenomene dhe vendime të ditës. Nuk vendosim overnight, që i themi. Janë vendime që kërkojnë kohën e tyre, kërkojnë dialogun e brëndshëm, kërkojnë në të njëjtën kohë që të jenë, ne nuk jemi për prishje të dhunshme, bashkëpunimesh dhe koalicionesh. Kërkojnë edhe ato mënyrën e tyre të civilizuar. Po e mendoni, pra. Ne kemi bërë të qartë Partisë Socialiste, se ne jemi të pakënaqur me mënyrën se si ata operuan në ndarjen territoriale administrative. Ne jemi po ashtu të pakënaqur edhe me respektimin e të drejtave të pjesëtarëve të minoriteteve etnike në vendin tonë. Ne jemi të shqetësuar gjithashtu se vendin po mbetet ende një sistem politik hibrid që nuk ka një demokraci të avancuar. Ne jemi të shqetësuar edhe për aspektet të tjera të aktivitetit qeverisës, të cilat ja kemi bërë me dije në mënyrë sistematike si aleat partisë kryesore drejtuese të koalicionit. Dhe natyrisht në muajin nëntor ose dhjetor, mes i dhjetorit, të vitit në vazhdim ne do të zhvillojmë kongresin ton me ambicien për të vajtur në një... A keni marrë përgjigje së paku nga Partia Socialiste për këto shqetësime që deri tani listuat, që ja keni prezantuar? Nuk ka një përgjigje shteruese dhe të plot në lidhje me to. Ka një debat në vazhdimësi, shpesher është i fragmentarizuar, por një analizë e mirëfillt, sistematike. Ku e bëni këtë debat? Debati bëhet në takimet me kryeministrin, apo me përfaqësues të tjerë të Partisë Socialiste, apo edhe me pjesëtar të kabinetit qeveritar. Është një komunikim i vazhdueshëm. Një debat që s'e ka fituar askush ende, me sa duket. Rëndësia nuk është se kush do ta fitojë, rëndësia ka që të fitojë mirëqeverisja e vendit. Dhe mbi të gjithë ajo që na intereson të gjithëve është
qëllësi për zhvillimin e një vendi është avancimi i standardeve të funksionimit të sistemit ton politik. Kur bëni debat me kryeministrin, ju dëgjon? Ju përgjigjet? Çfarë ndodh? Rëndësi natyrisht që edhe dëgjon edhe përgjigjet, sa reflektohet në aktivitetin qeverisës, problematika e debatit është e rëndësishme. Sa është reflektuar deri tani? E shikojmë me mjaft skepticizëm nivelin e këtij reflektimi. Kemi një qeveri e cila nuk është më në muajt e parë, ka ezaruar një vit të plot buxhetor, është në vitin e dytë buxhetor, rrjedhimisht ka vlerësime konkrete në lidhje me arritjet e kësaj qeverie. Okej, do të flasim më tej. Kam një blok të veçantë pyetjesh vetëm për mënyrën e se si ju e shikoni pra si kryetar i një partie që tashmë është në koalicion qeverisjen e vendit. Le ta fillojmë me radhë, ndërkohë ftoj dhe të shikuesit të shkruajnë në faqen tonë të Facebookut të Universitetit Studio e Hapur për çdo koment, pyetje që mund të keni për zotin Dule, do t'i bëjmë këtu drejt për drejt gjatë emisionit. Pra tham, do të jeni vetëm në këtë zgjedhje lokale, i keni përcaktuar të gjithë kandidatët tuaj? Ne do të jemi 50 ditë, në mos gaboj, mungojnë nga regjistrimi në KQZ. Për rreth 4 ditë duhet që edhe nga ana e procedurave burokratike duhet të jenë prezantuar përfundimisht kandidaturat, si për krer bashkish, po edhe për këshillat. Ne jemi deri në momentet që po flasim të përgatitur për të kandiduar në rreth 57 këshilla bashkiake dhe besoj që nesër do të kemi arritur në 100% të tyre. Dhe gjithashtu përgatitemi që të kandidojmë në ato bashki ku ne kemi vërtet shanse për të qenë fitus, por kemi edhe programe realiste që janë krahasuar me forcat e tjera politike në pozita më të favorshme. Është bashkia e Dropullit, është bashkia e Himarës, është bashkia e Finiqit, janë bashkitë të tjera të një niveli tjetër, si që është bashkia e Sarandës, e Delvinës, e Gjirokastrës, e Korçës. Për të gjitha këto bashki që po përmendni? Deri në momentin që po flasim, kemi kandidatët për bashkin e Dropullit, për bashkin e Finiqit, për bashkin e Himarës. Bashkia e Himarës është Fredi Beleri, bashkia e Finiqit është Jani Babi, zëvendës ministri aktual i bujqësis, dhe bashkia e Dropullit, që është Kosta Zisu. Me që se jemi këtu dhe për para se të fillojmë të flasim për qeverisë, e në bashkëpunimin e vështirë me Ramën e tjerë e tjerë, që ndrojmë të kandidatët. Që ndrojmë të Beleri, me që nëse juve sa po e përmondët si kandidatin e Himarës. Êshtë një kandidat zyrtar? Mund të quajmë që është një kandidat zyrtar për ju? Êshtë kandidatura e propozuar nga komuniteti Himariot. Ne kemi një procedurë shumë skrupuloze dhe skolastike në këshillin e përgjithshëm të Omonjas për hapësirën ku jeton minoriteti etnik grek me votim të fshehtë. Këshilli i përgjithshëm drejtues shprehu preferencën e vet të shtunën e shkuar dhe tani mbetet ratifikimi që pak a shumë është formal nga struktura drejtuese të Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, dhe i cili do të ndodhë 2-3 ditët e ardhshme. Okej, okay, qëndrojmë të Fredi Beleri, të profili këti kandidati, për shkak të polemikave që janë deshur në shtyp me njëherë në media, në media në televizive, gjithashtu me njëherë pas artikulimit të emrit të ti. Në një material të shkurtër të Aulanta Abojës, gjithë shka është thënë në media në shkruar dhe në televizion rrëth këti profili të këti kandidati. Ky është shumë shkurt profili i këtij kandidati sipas mediave. Pra, të gjitha informacionet që ne kemi aty kemi marrë nga gazetat e ndryshme televizionet, të cilët kanë raportuar në lidhje me këtë kandidat. Ju keni një koment për këtë? Unë së pari do të anis duke bërë një vështrim retrospektiv. Në vitin 2000, në Himar kandidoi zoti Vasil Bolano, i cili rezultoi fitus. U manipulua procesi. Dhe zgjedhjet përfunduan me rezultat të kundërt nga vullneti i sovranit. Në vitin 2003 ndodhi e njëjta gjë, zgjedhjet u tjetërsuan në rezultatin e tyre, po ndërhyrja e komunitetit ndërkombëtar çoi në përsëritjen e procesit zgjedhor, në monitorimin masiv dhe nga afër nga komuniteti ndërkombëtar, dhe aty rezultoi fituesi vërtet, që ishte Bolano, i cili drejtoi për dy mandate, 2003, 2007 dhe 2007-2011. Në qoftë se do t'i bënit zotit Bolano një profil në bazë të botimeve, të shkrimeve në shtypin e ditës, por edhe në emisionet televizionet, zotit Beleri apo jo, nga gjykata e Athinës dhe gjykata e Vlorës? Do të vi pikërisht tek pyetja juaj. Sot do t'ishte shkruar
një libër me disa volume për akuzat e drejtuara kundër Zotit Bollano, që nga to për abuzime ordinere dhe deri tek shkeljet e mëdha kushtetuese. Po flasim për vendimin e Zotit Bollano, shpeshherë pati raste që u akuzua edhe në gjykata, po nuk ka asnjë vendim i cili të jetë ndëshkues për Zotin Bollano. Pra, do kaloj edhe te Zoti Beleri. Edhe unë, me përgjegjshmërinë e kryetarit të Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, që dhe me interesimin se jemi një nga forcat politike që jemi në avantgard të procesit të dekriminalizimit, por duke qenë luajal të filozofisë sonë se duhet të ketë një dekriminalizim me norma dhe parime dhe me mekanizma të gjithë pranuara, nuk kemi ne që do akuzojmë njëri tjetrin se kush është i inkriminuar, sepse atëherë nuk do të bëjmë dekriminalizim, por do të bëjmë kanibalizim të politikës. Rrjedhimisht në lidhje me Zotin Bejleri, së pari, Zoti Bejleri ka një dëshmi penaliteti të bardhë në Republikën e Shqipërisë. Zoti Bejleri është një qytetar i lirë i Republikës e Shqipërisë që nuk ka asnjë çështje të hapur penale. Zoti Bejleri. Kurse tani jemi në kontekstin kur edhe deputetet kanë nga 3-4 emra, ndoshta Zoti Bejleri ka vetëm një emër. Është për të parë tashmë se sa emra disponon çdo njeri në Shqipëri. Zoti Bejleri ka vetëm një emër, është Fredi Dionis Bejleri. Dhe është në të njëjtën kohë edhe qytetar grek, ka dy shtetësi dhe është një qytetar i lirë që udhëton lirshëm në të gjithë. Jo, qartë, po është dënuar, ka qenë i dënuar apo jo? Edhe në Athinë, edhe në Greqi, edhe nga gjykata e Vlorës. I quajtur më pas me kodin penal ligjin 69, nenin 69 të rehabilituar apo jo? Nuk është e drejtë. Po është dënuar, është dënuar apo jo? Nuk është e drejtë që ne të bëjmë gjyq në një emision televiziv, po japim informacion. Është vërtet që kandidati juaj ka qenë i dënuar për përdhosje të simboleve kombëtare nga gjykata e Vlorës? Do të tanisim së pari me akuzën e parë. Gjatë kohës që ndodhi incidenti i rënd në pikën kufitare të Peshkris, Zoti Bejleri ka provuar në gjykatë se nuk jetonte në atë periudhë në Greqi, po ishte gjatë gjitha saj periude në Republikën e Kipros. Nga ana tjetër, në lidhje me... Pra nuk është vërtet që ka bërë 18, është dënuar me 18 muaj burg, si që referat. Nuk lidhet kjo me rastin e Peshkpis. Në lidhje me 2003, ishin pikërisht zgjedhjet që unë përmënda të një manipulimi masiv të procesit zgjedhor, ku pati edhe protesta. Dhe mëkati në thonjza i vetëm, i 5 të akuzuarve midis të cilëve ishte dhe Zoti Bejleri, ishte se në të protest, ata kishin në dorë flamurin grek. Bajtja në dorë e flamurit grek nuk përbën thyrje të simbolit ton kombëtar si pas gjykatës të Vlorës, tani ka nëse do interpretojmë vendimet e gjykatave, unë qëndroj larkë se gjë. Të dalim pak nga gjuha e zymt e gjykatave, dhe t'ju them se një shëmbull, që më ndodhi mua personalisht, pikërisht në ato ditë shumë të vështira në Himar, në ditën e zgjedhjeve të vitit 2003. Keni qenë i dënuar dhe ju Zoti Bule? Nuk kam qenë i dënuar me vendim gjykate, po unë isha i dënuar me vendim mediatik, mediash. Në një moment, kur në ambientet e qendrës së votimit, në Himar, ishte acaruar situata midis komisionerve, Zoti Dixon Bailey, atëhere nga koordinatorët e procesit të monitorimit të zgjedhjeve, më kërkoi mbështetje që edhe unë të kontriboja me influencën time në qetësimin e gjakrave brenda komisionit zgjedhor. Një televizion i cili njihte mjaft mirë zhvillimet, arriti të marrë pamje ku unë hyja në qendrën e votimit. Dhe lajmi, e dini se cili ishte? Pompoz, Dule dhunon qendrën e votimit për të manipuluar procesin zgjedhor. Do të Dule, nuk është e njëjta gjë. Le të flasim për vendimet e gjykatave, janë disa vendime zyrtare. Zonja Vasili, për të konkluduar dhe për të mos e zgjatur më, Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut është
gjithë sy edhe vesh. Drejtuar institucioneve përkatës, por edhe partnerëve tanë ndërkombëtar. Dhe jo vetëm për zotin Beleri, po për zotin Dule dhe për çdo zotin Dule, që do të kandidoj, që rezulton me probleme, natyrisht, që do të jemi shumë të vendosur. Pra, që rezulton me probleme sipas nesh, ose më saktë sipas jush, do të thotë që duhet na thonë ndërkombëtarët, ambasada amerikane. Nuk thash vetëm, natyrisht që edhe partnerët tanë ambasada amerikane, por edhe institucionet përkatëse që kanë mundësin e provës dhe të argumentit, por jo të thashë themit mediatik, sepse ka një prirje në media tona që çdo gjë që lidhet me Himarën ta penalizojmë. Nuk duhet të harojmë se unë personalisht kam denoncuar vitet të shkuara se kishte një politik që synonte në Himar që nda çdo qytetari që ishte aktivist për të drejtat e tyre, të hape një çështje penale, protestoi jashtë komisariatit, hapi çështje penale, me qëllim që të krijohet një penalizim masiv i cili çon në mpirje të aktivitetit për pretendimin e të drejtave të tyre. Është një filozofi e njohur e cila synon pikërisht në minimizimin e aktivitetit për të drejtat e minoriteteve. Dhe këta aktivitete e bën gjykatat shqiptare. Kush e bën këtë? Jo vetëm gjykatat. Kush është interesuar? Edhe prokuroria, edhe strukturat e rendit. Pra ju akuzoni të gjitha qeveritë. Nuk e akuzoj. Prokuroritë dhe gjykatat që kanë punuar në dëm të minoriteteve në Shqipëri. Nuk e bëj vetëm. Minoriteti grek në mënyrë veçantë. Ju lutem, unë jam dhe të paktën përpiqem të jem shumë i saktë në të shprehur. Pati një periudhë që këto ishin intensive. Dhe kryesisht në periudhën gjatë dhe pas zgjedhjeve të 2003-shit. E dini që nuk ka në shumë vende të bashkimit evropian, mund të ketë në një përjashtim, nuk jam i sigur për këtë, akuzat të tila si që është fyërje e simboleve kombëtare. Nuk ka një akuz të tila. Këto janë reminiscenca të regjimeve totalitare. Jeni në kryetari parlamentit, propozoni, jeni koalicion me qeverin, hiqini këto ligje, gjithë shka është dorën tuaj, nuk jeni këtë kërkoni këtë përveç së vetës. E, zonja Vasili, unë do të prisja për çdo qytetari që respekton veten, republikën tonë, që është interesuar sinqerisht për të ardhmen tonë, pasi zoti Bollano e zauroi dy mandate drejtuese. Dhe pas gjithë atyre akuzave, u stigmatizua, u fokusua, nuk doli një qytetar, një analist, një gazetar që të thotë se i ram në qafë këtë njeriu. Se nuk u provua as një akuz, as politike. Bëjmë një mision më vete, ju nuk e kandidoni më, jeni balë për balë sot. Zgjodhi vetë të mos kandidoni. Ka një histori komplet tjetër, një ose doni të na i thoni dhe arsye të vërteta, mund na i thoni? Ka qarqe dhe individ që duan të demonizojnë çdo lëvizje politike ose persona të Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut në Himar. Duhet të civilizohemi përfundimisht dhe t'ja heqim vetes. Jo, pyetja është tjetër. Duke qenë se si shtatëve ju jeni pjesë e një koalicioni i cili një nga kartat më të forta që po luan për momentin është dekriminalizimi. Pavarësisht se nuk u pranua fillimisht, ishte një kërkesë e Partisë Demokratike dhe opozitës, tashmë ka një marrëveshje midis palëve për dekriminalizimin apo jo. Dhe një nga kushtet ishte pikërisht të shohim se ç'do të ndodhte me listat e kandidatëve. Dhe nëse që në start të tyre këto lista përfliten si me probleme, siç është përfolur edhe nga ambasada amerikane, a është minus i madh ky për koalicionin e qeverisës, a nuk kanë në Shqipëri qoftë partia juaj dhe nuk është vetëm për zotin Beleri kjo, jo? Po dhe për emrat të tjerë që kanë dalë në media edhe nëpërmjet ndërkombëtarëve. A nuk ka në Shqipëri njerëz me rekorde të padyshimta? Pse do të flasim për kandidat me rekorde të dyshimta me vendime gjykatash etj. Etj. Nuk kisha vetënjëja një figurë të pastër për cilën neve nuk kishim se diskutonim sot? Shikoni çfarë ndodh. Do më lejoni të bëj një krahasim. Ne kemi një instrument që është shumë i rëndësishëm edhe të imponon një rëndësi të veçantë kur e dëgjon, për shembull komisioni hetimor parlamentar në çdo parlament. Po ta shikosh në parlamentin ton e kemi zhvlerësuar këtë instrument sepse nuk i kemi dhënë asnjëherë peshën dhe rëndësinë që i takon. Çfarë po ndodh? Ne kemi një problem serioz në vendin ton. Arritëm që ndërkombëtarët të na thonë se duhet të dekriminalizojmë
Kjo çfarë do të thotë? Se e kemi kriminalizuar në një mas të tillë sepse kudo mund të ketë individ në çdo demokraci, po tek ne ka kaluar çdo cak dhe limit. Por çfarë po ndodh këto ditë? Juve po e ndiqni se edhe ky proces po zhvlerësohet. Majoranca akuzon opozitën dhe opozita akuzon majorancën dhe disa gazetarë akuzojnë Partinë Bashkimi për të Drejtat e Njerëzit dhe kështu me radhë. Kjo e zhvlerëson procesin e dekriminalizimit. I heq çdo fije serioziteti. Duhet të gjejmë instrumentin se si kush do të vendosë nëse Vangel Dule është i inkriminuar apo jo. Rekordin e tij kush do ta vlerësoj? A mos duhet të shikojmë të gjitha ato aspektet të kodit penal dhe civil, të cilat të jenë shumë të qarta në lidhje me rastet kur një qytetari të vendit i privohen të drejtat politike të zgjedhurit, janë aspektet për të cilat në qoftë se duhet të ishim, në qoftë se do të ishim dhe duhet të ishim serioz me veten dhe me përgjegjësinë, duhet të kishim elaboruar. Majoranca nuk ka dashur të jetë serioze dhe këto lista nuk janë të shëndetshme pikërisht për këtë arsye, sipas jush. Nuk është majorance dhe opozitë. Këto janë disa gjëra nga ato të pakta apo të shumta që kërkojnë konsensusin dhe bashkëpunimin e majorancës dhe të opozitës, cilat do qofshin përfitimet momentale të njërës apo tjetër spal. Nga këta element, humbja është e madhe për të gjitha palët dhe mbi të gjitha për fatet demokracisë së një vendi. Se nuk po përmbyllet se të mbyllen listat e kandidatëve? Sepse ne e duam çdo ligj si këraba që të anoj nga ana jonë. Të gjitha forcat politike. Pra nuk kemi asnjë shpresë për dekriminalizim të vërtet. Kjo është çështja. Ne duam që të krijojmë ligje të tilla që të mbyllin dyer, po të hapin dritare vetëm për ne. Nuk është frymë evropianik. E kujt është përgjegjësia që procesi i dekriminalizimit nuk po mbyllet dhe nuk po shtrihet për këto lista kandidatësh? Pra, ende sot, edhe pse flasim për dekriminalizim, ne nuk kemi gjendje, si thoni ju, kemi përpara një bocet normash dhe rregullash, të cilat na lejojnë ta bëjmë këtë pastrim. Do të ishte në kujt është përgjegjësia? Është e majorancës apo është opozitës? Të dy palëve. Tangoja kërkon gjithmonë dy. Dhe është nga ato tango tepër tradicionale, që kërkon dy, domosdoshmërisht. Fakti që nuk po e mbyllin, pra të dyja kanë nevojë për element të inkriminuar në përlista? Me sa duket. Ju jeni sigurt që kandidatët tuaj janë plotësisht pastër, zoti Dule? Natyrisht. Flas për të gjithë kandidatët që ju do prezantoni këto zgjedhje. Nuk mund të jem asnjëherë i sigurt. Dhe duke qenë ose të paktën duke ndjerë për përgjegjësinë e firmës që do të vë për çdo kandidat, jo vetëm për kryetar bashkie, por edhe për këshilltar, do të isha shumë interesuar dhe do doja fort të kisha asistencën e një strukture të gjithë pranuar, e cila do të përbëhej, nuk e di, nga specialist të prokurorisë, të gjykatës, apo të çfarëdo institucioni tjetër që mund të ishte i vlefshëm në këtë drejtim, por që të ishte i gjithë pranuar, pa tendenciozitet. Pra, nuk jeni i sigurt, megjithatë do të paraqisni një listë të caktuar kandidatësh. A ka kandidatë të tjerë me rekorde të ngjashme me zotin Beleri, pra me vendime gjykatash dyshimta apo që mund t'ju bëjë të mendoni që mund të keni një problem? Natyrisht që duke kandiduar në 61 besoi, siç u thash që 2-3 ditë të ardhshme ti kemi kompletuar 61 bashki me minimumin 20 kandidat për çdo bashki, e kuptoni se është një numër ku edhe po të kesh një struktur partijake të specializuar dhe të orientuar në vlerësimin e kandidaturave, do të ishte e pamundur sepse nuk disponon dhe informacionin. Vendimet e gjykatave janë publike, për shembull, në Shqipëri e kanë fjalën, është e qartë se vendimet e gjykatave materializohen për çdo qytetar të një vendi në dëshminë e tij të penalitetit. Në fakt, zoti Dule, meqense përqendrohemi te polemikat për emrat veçantë, ka pasur një polemik kohët e fundit, ditët e fundit, edhe për një foto tuajën. Një foto të cilën në fakt ju e keni shpjeguar.
Jo, mund të më thoni edhe kategorinë e krimit që kam kryer. Jo, ja, do na e thoni juve tani. Kjo është fotoja për cilën bëhet fjalë, po foto për cilën ju e keni dhënë shpjegimin dhe keni thënë që kjo është një foto e vjetër e PPDN-s dhe nuk ka të bëjë fare me komentin. Ndërkohë sot pyetja është për këtë, sepse për foton para rendë se juve keni dhënë përgjigje. Kjo është një foto që ka dalë përsëri sot në media. Mund të na shpjegoni çfarë është kjo foto? Kjo foto... Edhe këtu ju akuzojnë që jeni duke pozuar pranë një flamuri i cili anekson... Tani, nuk mund të mos i marë me shakat të gjitha këto, por edhe me një zhgënjim, se si mediat serioze, po bien pre e një individi që nuk e njof, e kam lexuar si emër. Të e kemi marrë nga media serioze, o? Unë nuk duat përmon tani konkurencën, apo gazetat tjera, kjo është marrë nga sajti foto, një gazete serioze. Këto janë foto. E një përdiqme shqiptare. Këto duhet të zhvishemi nga mentaliteti i konspiracionit. Këto janë aktivitete të kryera mes ditës me dill, aktivitete të shëndosha. Kjo është lidhja e pjestarve të minoritetit etnik grek Piroja me banim në Larisa. Jo, bëtë e flamuri, në? Flamuri, flamuri është emblema e tyre. Janë realitete që nuk kemi përvoja të ngjashme në vëndin tonë. Gjdo qëndër e banuar, që ka emigracionin e vetë në Greqi, vendlindja ime, Goranzia, ka lidhjen e vetë me qëndër në Athinë. Ka simbolin e vetë, ka emblemën e vetë. Dhe të tila ka me dhjetra, në mos me qindra. Dhe natyrisht që çdo vit kanë aktivitetet e tyre, ku tëftuar jemi dhe ne, si të zgjedhur të tyre dhe përfaqësues të tyre. Nëse ky është krimi që rëndon mbi mua, atëherë e kam bërë me ndërgjegje të plotë. Kam qenë pranë njerëzve që përfaqësoj, që më kanë besuar me votën e tyre dhe që kam për detyrë të gjendem pranë tyre. Mos penalizoni dhe mos krijoni hapësira për elementet të tila të cilët mbjellin një farë shumë negative me fryte afatgjata në marrëdhëniet ndëretnike. Jo çdo pjestari një minoriteti është një qytetar i dyshim për nga lojaliteti tim në Republikës së Shqipërisë. Është e rëndë. Quajni një mundësi për ta sqaruar të gjë, sepse rrjetet sociale sot janë plot me këtë foto, ku ju akuzojnë për një aneksim të jugut. Pikërisht aty shtruam planin për aneksimin. Ky flamur një seriozitet elementar nuk nga dëmton. Jo. Do me thënë, ajo fotografi... Njëftojt jeni seriozit shpjegoni për ti teleshikusit, se banorët e online janë tashmë paj shumë sa ata që nashojë. Më vjen keq. Gjithmonë kam zgjedhur në jetën time kujt jam drejtuar. Kam zgjedhur nivelin e interlokutorëve të mi. Dhe nuk janë, në qofse janë qytetarët e këtij niveli, që aty përshohin konspiracionin e madh, që unë me disa të tjerë, të cilët janë me emër dhe mbi emër, urdhëroni aty në krah, në të majt, është dhe një fëmijë i vogël ai. Ai po merre edhe pikërisht testamentin për të vazhduar konspiracionin. Aty është një aktivitet me prerjen e pitës së vitit të ri. Ne kemi një aktivitet tradicional, çdo vit pas 1 janarit, çdo komunitet organizon pikërisht këtë rit, i cili është fetar dhe social. Okej, okay, pra dhe aty bën dhe konspiracion. Nuk ka konspiracion për aneksimin e jugut dhe ky flamur nuk tregon asgjë të tillë. Bien pra, dakord për këtë gjë. Pra, pak seriozitet nuk dëmton. Ecim më tej atëherë, flasim për Himarën, si shtam, dhe i tani, por edhe për Finiqin, Dropullin, do kërkoni mbështetjen e Partisë Demokratike, e keni marrë tashmë, ka diskutime, sepse dhe Partia Demokratike nuk ka ende kandidat të zona. Nuk e di nëse Partia Demokratike ka kandidat, ose Partia Socialiste. Ne kemi komunikuar, ne do dëshironim që në qëfësa ta do të nabesonin, që këto bashki, ku ne kemi më shumë njohuri me problematikën e tyre, si që është Finiqi, si që është Dropulli, si që është Himara, ku ka një problematik të veçantë që krahas çështjeve sociale që janë të përbashkëta ose të ngjashme, se identike nuk mund të jenë në 61 bashkitë e reja të vendit, ka edhe aspektet të tjera që lidhen me përkatësinë e tyre etnike, me respektimin e këtyre të drejtave. Nuk ka parti që është më afër kësaj problematike se sa Partia Bashkimi për të Drejtat e Njerëzit. Pra, ftoni Partinë Demokratike të mbështesë, jeni gatshëm, keni kandidat për bashkët? Ftojmë edhe Partinë Socialiste, edhe Partinë Demokratike, nuk shtrohet çështja e qeverisjes së vendit,
shtrohet çështja e zgjidhjes së problematikave lokale, kemi njerëzit më të përgatitur në të drejtim, me njohuri më të thellë të këtyre realiteteve, do të ishte i mirëpritur besimi i tyre ndaj kandidatëve tanë. Pra jeni gatshëm edhe për Partinë Demokratike të bashkëpunoni në zonat lokale? Jemi të gatshëm për të gjitha ato forca, të cilat e shikojnë me mendje të hapur, me vizion evropian, këtë që ne e konsiderojmë domethënës që krahas problematikës që lidhet me çështjet ekonomike, sociale, të ketë parasysh edhe dimensioni human. Po për Belerin, për kandidatin Belerin, do ta kërkoni edhe për himarën mbështetjen e Partisë Demokratike? E demonizuam. Nuk është e drejtë. Kandidatin e PPD-njës në himar. Nuk është e drejtë. Do kërkoni mbështetjen e Partisë Demokratike? Për këtë, nuk është e drejtë. Kjo që bëjmë ne dhe që bëjnë dhe media është quhet demonizim, është stigmatizim. Pse përmendim emrin? Edhe për shtypin e lirë, nëse ka një akuzë konkrete, artikulohet nga prokuroria e një vendi. Askush po bën akuzë konkrete, po ju bëjmë pyetje për të kaluarën e tij, ju keni patur kohën e mjaftueshme zotë Dule në këtë studio që ti përgjigjeni të gjitha këto pyetje. Natyrisht që tani pyetja ime është në himar do kërkoni mbështetjen e PD-s apo jo? Dhe kjo s'ka lidhje fare me kandidatin. Ne do dëshironim që Partia Socialiste, që ka komunikuar kandidat, të mbështeste kandidaturën tonë, të mbështeste programin tonë, se është programi më adekuat në lidhje. Po, deri ditën e shtunë, ekzistojnë të gjitha hapësirat për ndryshime vendimesh. Gjithmonë në favor të vendimeve më të matura, më të pjekura. Kjo po përson, po po do në eftoni... Edhe për Partinë Demokratike, naturisht. Partia Socialiste eftoni dhe për Finiqin e Dropullin, sepse dhe atje ende nuk ka... Ftesa nuk është e fragmentarizuar. Ftesa është e unifikuar. Zakonisht fushatat elektorale në Shqipëri shoqërohen edhe me terrene, më falni, shoqërohen me tensione. Ju keni zbritur në terren, do doja të dija, keni një sensacion se si e parashikojmë të fushat, keni një ide se si po afron? Fushata karakterizohet nga tensionet tradicionale që nuk duhet të ndodhni. Natyrisht që zgjedhjet janë zgjedhje dhe nuk mund të zhvillohen pa tensionin para elektoral. Por, cilë është ndryshimi? Në vend që të kemi një interesim i cili do të përqendrohet për realitetin lokal, kemi një tension i cili lidhet me qeverisjen qendrore. Dhe në vendin tonë, më lejoni që ta shtri pak më gjerë argumentin. Jemi një nga vendet e ralla që zhvillojmë zgjedhje lokale me siglat e forcave politike nacional. Shumë vënde, vërtet që forcat politike të një vëndi mbështesin kandidatët saktuar, por kandidatët kryesisht e kanë gjenerimin e tyre nga komunitetet lokale, nga nisma qytetarësh. Dhe tek ne, qeverisja lokale funksionon shpesher me pasojat e veta negative si dora e zgjatur e leadershipeve qendrore. Çfarë mund të zgjidhet në bashkinë e Sarandës për problemet e aty qytetit, të asaj bashkie, ku i gjithë tensioni përqendrohet Basha Rama, Rama Basha? Është pa asnjë përmbajtje, pa asnjë kuptim, pa asnjë perspektivë. Nuk po flitet në vendin tonë ende sot. Edhe në Tiranë këtu po jemi. Sa po ka filluar të bëlbëzohet platforma e njerit apo tjetrit për dy kandidatëve të mëdhenjë. Në një kohë që jemi në më pak se 62 nga zgjedhjet. Jemi në një realitet të ri me probleme të reja plus atyre të trashëguara. Dhe askush nuk po flet. Nuk po flitet si për aspektin parimor për kompetencat që duhet të ketë ky pushtet i ri, për decentralizimin e nivelit të dytë, për mangësitë ligjore që prap si në procesin e dekriminalizimit, edhe këtu nuk i kemi ende të qarta se çfarë do të ndodhë pas zgjedhjeve, për qarqet, mënyrën e ngritjes, të funksionimit të tyre, e të tjera, e të tjera, e të tjera, por edhe për realitetin praktik të çdo njësie bashkiake. Retorika është e një niveli nacional, krejt e panevojshme për realitetet lokale dhe për zgjidhjen pas një trajtimi të vëmendshëm të saj
nga kandidatët dhe stafet e tyre plus këshillave. E qartë. Do të kalojmë në një hapësirë publicitare, ju kërkoj ndjesë zoti Dule kam taksative pasi jemi larguar disi me minutat nga hapësira e zakonshme dhe rikthehemi në pjesën e dytë për të folur sërish për kandidatët, qeverisjen, Eksodin dhe çështjet e tjera ditës. Jemi rikthyer në këtë intervistë drejt për drejt me kreon e PBDN-s zotin Dule, jemi në pjesën e dytë të emisionit. Zoti Dule, jeni shprehur se Rama ka filluar, kryeministri i Shqipërisë, pra ka filluar të vuajë nga sindromi i ofezës. Kur ju ka ofenduar dhe për çfarë? E keni personalizuar. E kisha në përgjithësi për leadershipin politik të vendit tonë dhe shkas u bë një libër, po e përsëris që më ra në dorë këto ditë. I Lordit Owen, i cili ka qenë dhe ministër i jashtëm i Mbretërisë së Bashkuar në kohën e kryeministit Callahan. Dhe e titullonte librin Sëmundjet e liderëve politik. Dhe krahas sëmundjeve klinike, që përmend Hitlerin, Thatcherin, Stalinin e të tjerë, më të rrezikshme se sëmundjet klinike në ndikimin e aktivitetit drejtues të liderëve politik, cilësonte sindromin e ofezës të fyerjes. Dhe çka konsideron, çka kishte parasysh me këtë sindrom? Kishte pikërisht dogmatizimin e pikpamjes së njëshit, në vlefësimin e pikpamjeve të tjerëve, por edhe të vetë autorëve të këtyre pikpamjeve. Dhe shpeshherë ne nuk mund ta mohojmë se në aktivitetin e forcave tona politike, përfshir Partinë Bashkimi për të Drejtat e Njerëzit, për të qenë fair, i drejtë, kemi one man show. Pra edhe ju vuani nga sindroma e ofezës. Të gjithë pak a shumë. Nuk i dëgjoni mendimet e tjerë, megjithatë të gjithë pak a shumë është. Me sa kam lexuar intervistën tuaj për gazetarët, ishte mbi zotin Rama dhe ju i jeni përgjigjur me këtë gjë. Tani vuan apo nuk vuan edhe ishte, Rama nga ishte më tunduese, ishte më sensacionale që ta kufizonin këtë karakterizim dhe ta personalizonin te zoti Rama. Të gjithë. Po kjo është çështë gazetarëve, jo e mia. Në Shqipëri kanë mediat, edhe zoti Rama këtë thot. Sidomos mediat kanë faj gjithmonë. Shikoni, irritemi dhe maturohemi të gjithë së bashku, sepse çfarë ka, ne i pranojmë, natyrisht jo të gjithë, po i pranojmë të gjithë ato aspektet problematike të jetës politike, por edhe media duhet të bëjnë të njëjtën gjë. Atëherë ju thoni, dhe pastaj flasim për fajin e medias dhe gazetarëve, koalicionet funksionojnë si një zyrë burimesh njerëzore, ndarje postesh, por jo si një zyrë ndarje vlerash, normash, përjashton një periudhë kur PS-ja drejtohej nga zoti Nana dhe më pas ju pyes për këtë. Pra, është arrogant dhe ofendues në kuptimin e sindromës, apo jo? Se është faji gazetarëve. Nuk keni pse vini përballë kritikave të mia vetëm Ramën. Të njëjtat gjëra qëndrojnë edhe për liderët e tjerë politik. Dhe unë nuk e krahasova Nanon dhe periudhën Nano vetëm me periudhën Rama, e krahasova edhe me periudhën e kryeministrave të tjerë me të cilën kam pasur rastin të bashkëpunoj. Dakor, por kryeministri është Rama, ju e keni fjalën edhe. Natyrisht është më e lehtë për juve. Edhe zoti Vendisha vuan nga kjo gjë, po meqense kemi zoti Rama kryeministër tani, vuan edhe ai, këtë doni thoni. Pse më duket sikur doni ti bishtnoni kësaj gjëje? Vuan apo nuk vuan Rama nga kjo gjë? Natyrisht që edhe Rama nuk bën përjashtim. Okej, okay, edhe ja, e shikon gazetarët në këtë rast nuk patën fare dhe kishin të drejtë. Dhe ju thoni, përjashton një periudhë kur PS-ja drejtohej nga zoti Nano, dikur kishte edhe diskutime edhe për një term që do të përdorej në një komunikim me media, ndërsa sot kjo fatkeqësisht nuk ndodh. Jeni nostalgjik? Nostalgjik. Kryeministri Nano dhe kohën e tij të qeverisjes? Jo, marrëdhëniet e mia me zotin Nano janë të njohura. Janë marrëdhënie miqësore përtej politikës. Dhe zgjedhjet e fundit presidenciale, nëse ju kujtohet, kemi qenë në mbështetës të kandidaturës së tij për në presidencën e Republikës. Por është e vërtetë, nuk kemi përtej leti për një moment të shmangemi personave konkret, politikanëve konkret dhe të përqendrohemi fenomenit. Nuk kemi traditë koalicionesh. Juve shikoni në Gjermani. Aktualisht kemi koalicionin e madh, Grand Coalition. Kemi njërën parti që ka kancelaren, kemi dhe partin tjetër që kanë zëvëndës kancelarin dhe ministrin e jashtme. Por, nuk janë postet që kanë bërë bashkë këto dy forca politike.
i ka bërë një platformë qeverisëse, ku se cila palë ka investuar një pjesë të programit të vetë dhe ka përjashtuar aspekte të tjera. Ka investuar në programin e përbashkët atë që e konsiderojmë si teren të përbashkët dhe qoshet se cila palë i ka lëmuar me qëllim bashkjetesën në këtë program të përbashkët. Tek ne nuk kemi një gjë të tillë. Tek ne funksionon çfarë ministrie do marrë njëra parti, çfarë ministrie do marrë parti tjetër. Kjo ka ndodhur në kohën e qeverisjes së Partisë Demokratike, kjo po ndodh në kohën e qeverisjes së Partisë Socialiste. Sërish juve nesër do shkruani se kështu ndodh vetëm me qeverisjen e sotme dhe është e vërtetë se kritik duhet të jemi ndaj sa që po ndodh sot dhe të mos krahasohemi me atë që ndodhë të dje. Ne kemi raportuar atë që keni thënë, si që ram dakord edhe pak minuta më parë. Është... Por pyetja ime ishte kjo, gjatë kohës e qeverisë zotit Nana nuk ka qenë kështu pra, ka qenë ndryshe, ka qenë një kohë që ka qenë ndryshe. Është një vërtet që nuk mund të mohohet. Këto gjëra nuk i kam jetuar vetë, i kam jetuar me zotin Gjinushi, i kam jetuar me zotin Ceka, i kam jetuar me zotin Nano. Cila është diferenca që bëni sot midis Nanos dhe Ramës? Nuk ekziston më ai debat, nuk ekziston më ajo mënyrë e këmbimit të argumentave, e nxjerrjes e deklaratave të përbashkëta për çështje të caktuara, tavolina e cila funksiononte në intervale kohe të caktuara. Do më thonë juve me çfarë pretendimi juve kërkoni që të jeni interlokutori zotit Rama në të njëjtën tavolinë kur në të njëjtën kohë ka zotin Meta që ka 17 deputetë dhe juve jeni i vetëm. Nuk janë këto që përcaktojnë rolin e një tavoline të një koalicioni. Kemi nisur një rrugë të përbashkët, një koalicion prej mbi 30 e ca partish në zgjedhjet e vitit 2013. Duhet që qoftë edhe për arsye simbolike dhe formale të funksiononte her pas here duke diskutuar çështje të një karakteri më të përgjithshëm të politikave qeverisë. Askush nuk humbet. Parti janë edhe në këtë koalicion për këto zgjedhje. Mendoni që me këto të 38-a duhet të ketë një tavolinë të tillë zotë Rama? Kishte një kriter në marrëveshjen e vitit 2013 që ndante forcat politike mbi 10.000 vota dhe forcat politike që fitonin 90.000 vota. Dhe ai është një kriter, besoj, racional, ti krijonte edhe mundësinë e një bashkëbisedimi me përmbajtje. Por ja që një praktikë e tillë nuk ndodh. E quani arrogant me sindromën e ofezës, e quani të vështirë në bashkëpunim zotë Rama me këto shqetësime që juve jua përsërisni por që nuk dëgjohen dhe nuk dëgjohen sepse nuk keni feedback nga qeverisja. Pse është kaq e vështirë bashkëpunimi me Ramën? Unë insistoj se këto janë fenomene që na karakterizojnë të gjithë. Juve insistoni në tuajin që ti atribuoni vetëm zotit Rama. Për, kur ka qenë zoti Berisha, po nuk kemi Rama për historinë. Dakor. Nuk kemi për historinë. Ju jeni në koalicion sot me zotin Rama. Tani kur ka qenë zoti Berisha, kemi bërë intervista pafund dhe i keni thënë. Është mungesa e traditës. Për të pasur koalicione që mbështeten në sintezën e alternativave. Dhe këtu duhet punuar. Nuk vjen brenda ditës ky ndryshim cilësor. Kërkon maturim, kërkon me të vërtet vullnet e bashkëpunimi të cilat është e qartë, është e provuar, jo vetëm në vendin tonë, se gjithmonë kanë sjellë rezultate më pozitive. Pra nuk e ka fajin Rama si personazh dhe si kryeministër, por e ka fajin kontekstin në cilin e konteksti ka fajin, ku qëndron përgjegjësia e zotit Rama, se këtë rreth vicios kishte mundësi që ta thyente, dhe të kalonim në një stad tjetër dhe nuk e realizoi. Sepse koalicioni fitus në zgjedhjet e vitit 2013 kishte një potencial të tillë, një dinamik të tillë, por edhe një shumicë parlamentare që i lejonte të ndërmirte reformat të guximshme në këtë drejtim që do të konsolidonte sistemi politik, nuk na nderon që ne e ndë cilësohemi një sistem politik hibrid, nuk na nderon. Dhe nuk flitet për të. Ne këmbejmë në parlament 1001 akuza, bëjmë prokurorin, bëjmë gjykatësin, bëjmë hetusin, po vetëm politikani nuk bëjmë. Kërkojmë që sistemi i drejtësisë të jetë një sistem më i drejtë, të jetë më i besueshëm,
Por ne nuk shikojmë sistemin politik, ne rallë diskutojmë për demokracinë. Në fakt nuk është e vërtetë kjo, dikush flet, ka folur zoti Blushi. Ndjekim materialin dhe më pas diskutojmë në studio. Deputeti Partisë Socialiste Ben Blushi boton sot në gazetën Panorama një letër të hapur për të gjithë socialistët, duke treguar arsyet pse ai duhet të flasë dhe të thotë të vërtetat që shqetësojnë nga qeverisja e së majtës. Duke u përpjekur të zbulojë të vërtetat, Blushi e nis fillimisht nga Partia Socialiste, ku ai shkruan se qysh kur kanë ardhur në pushtet në këtë parti nuk ka më zgjedhje. Kreu aktual i partisë vjen të mbajë një mandat unik 6-vjeçar, ndërsa statusi i partisë parashikon vetëm 4 vjet. Asambleja kombëtare duhet të mblidhet një herë në 3 muaj dhe kryesia një herë në muaj. Më pas pyetjet e Blushit, të cilat duke se kanë dhe përgjigjen brenda, fokusojnë eksodin masiv të shqiptarve. A e di se çdo ditë nga Shqipëria ikën një lagje? A e di se çdo muaj zhduket një fshat? A e di se vetëm gjatë vitit të kaluar nga Shqipëria kanë ikur 46.000 shqiptar? A e di se kemi një qeveri të papërgjeshme, e cila ende nuk i ka bërë thirrje kujt të mos largohet nga Shqipëria, por me pabesi thotë se fajin për eksodin e kanë qeveritë e Europës, që marrin emigrant për të përballuar nevojat e tregut të tyre të punës? Sërish përmes pyetjeve, socialisti Blushi shpreh se qeveria në rrugën e saj është mbushur me padrejtësi që i etiketon reforma. Ai jep shifra për papunësinë e rritur kohët e fundit me 7%, për borxhin publik sot në nivel 7 miliard dollar nga 6 që e gjetën kur erdhi në pushtet, rritjen e çmimit të energjisë elektrike, ligjin e fundit mbi sekuestrën e banesës nëse nuk e shlyer faturat, rritjen e shpenzimeve për administratën me 15% dhe duke i krahasuar ato me premtimet e bujshme që kjo mazhorancë bëri në 2013, duke marrë për besim 1 milion vota. Blushi thotë se i vetmi propozim ekonomik që është bërë në këto 2 vite është vetëm legalizimi i kanabisit, që nëse ndodh mund të dëmtojë mira të rinj, duke i shtyrë në një hutim kolektiv. Pa kursyer ironinë dhe paradoksin, Blushi tregon realitetin e përfaqësuesve të popullit në parlamentin e Shqipërisë. Ai di se në parlamentin ton po të vrasësh quhet punë, kurse të bësh një libër quhet dembelizëm i ushqyer me taksa. Ai di kush i futi vrasësit në parlament? Ai di pse i futi? Ai di që e dinte kur i futi? Ai di se po ti jesh deputet, mund t'i kalosh policisë me një trafikant në makinë, ndërsa po ti jesh i varfër, nuk të presin sa ta paguash faturën minimale se përfundon në burg? Duke etiketuar qeverin Rama si qeveri që kujteset më shumë me fasada dhe jo me rritjen e ekonomisë së vendit, Blushi ngrek këtë pyetje. A e diti se nuk kam asnjë qeveri në botë që financon pishina, kulla, trena turistik, pista patinazhi, stadiume dhe ishull mbi lumenj? A e diti se pudra e fytyrës kushton më shumë se e vërteta e pasqyrës? Pyet deputeti socialist, duke përfunduar po me pyetjen, nëse është më mirë të heshtësh apo të flasësh përpara këtij realiteti. Ky është materiali rreth shkrimit të fundit të zotit Blushi, pasi ka patur edhe një pararendë se kemi huazuar kronikën nga Departamenti i Informacionit 24 dhe i falenderojmë. Çfarë mendoni për këtë ndryhyrje të Blushit? Është më mirë të flash se sa të heshtësh. Jam edhe kur me zotin Blushi. Ka të drejtë Blushi në atë që thotë? Ka të drejtë. Në 120 se është më mirë të flasësh se sa të heshtësh, pavarësisht se disa e konsiderojnë tabu që kur je në mazhorancë nuk duhet të kritikosh qeverinë. E kundërta. Qeveria ka nevojë për zëra kritik. Sepse ka dhe nga ta që thonë, nuk është momenti, janë zgjedhjet. Gjithmonë është momenti. Gjithmonë është momenti. Zgjedhjet për pushtetin vendor nuk kanë lidhje me qeverinë. Është argumenti që e përmenda që në krye të herës. Se zhvillojmë zgjedhje për pushtetin vendor me kriteret të zgjedhjeve politike. A ka të drejtë Blushi në radiografinë që i bën qeverisë sipas ti? Zoti Blushi ka këndvështrimin e vet, është një këndvështrim i respektuar. Zoti Blushi është nga deputetet që nga të paktë deputet të kësaj legjislature që e dëgjon me vëmendje në sallën e parlamentit. Në çdo gjë që thot. Edhe atëherë kur je dakord, edhe atëherë kur nuk je dakord me atë që thot. Por dallon se aty ka një problematizim të politikanit Blushi. Dhe, kur ka një problematizim, nuk mund të mos i vësh vesh. Jeni në koalicion, keni të njëjtin këndvështrim me problematikat që ngre Blushi, një këndvështrim të ndryshëm, çfarë po shkon mirë, çfarë po shkon keq në qeverisjen e vendit? Nuk do të dëshiroj. Ato probleme me nuk do të dëshiroja si që. Si Blushi për shembull, a kemi apo kemi të tjera sipas jush? Nuk do të dëshiroja që të ngeleshim te zoti Blushi.
Dakor, më thoni çfarë është bërë mirë dhe është bërë keq në këto 2 vjet qeverisje, pjesë e koalicionit jeni dhe juve. Së pari, pika e referimit, fatkeqësisht, për shumë antar të kabinetit, është se çfarë ndodhte gjatë qeverisjeve të mëparshme. Është një gabim fatal. Sepse qytetarët që na votuan si koalicion për të qenë në qeverisës, na votuan ne duke ndëshkuar paraardhësit dhe duke investuar tek ne për diçka më të mirë. Ne duhet të krahasohemi me pritshmëritë e qytetarëve, me ambicjet e tyre dhe me potencialet tona. Në qoftë se do të më pyesni, nëse kjo qeveri është më e mirë se qeveria e mëparshme, do t'ju them se mund të gjej elemente që e bëjnë më të mirë se qeveria e mëparshme. Në qoftë se do më thoni se kjo qeveri është brenda potencialeve mesatare të disponueshme nga koalicioni i qeverisës, do të thosha jo. Pa le më të diskutojmë për potencialet e saj më të lartë. Dhe le të diskutojmë. Ka edhe çështje paqartësie në vizion, në strategji, por edhe në taktika. Për shembull, flasim konkretisht. Urdhroni. Flasim për reformat kryesore që trumbeton qeveria, energjia elektrike, ndërtimet pa leje, pensionet, ju jeni dakord? Të gjitha me radhë. Po, me pak ritëm të lutem, sepse me shumë ritëm. Që të kemi mundësi të zgjidhim gjitha pyetjet brenda minutave. Mungon kryefjala. Të gjitha këto përse? Për mua, si kryetari i Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, si një deputet i kësaj majorance, kryefjala është çelja e negociatave me Bashkimin Evropian. Keni dëgjuar të jetë çështje debati çelja e negociatave? Kur do të çelen? Pse nuk kemi shpresë që të çelen së shpejti? Kush e ka fajin? Cilat janë prioritetet? Ku kemi arritur me realizimin e këtyre prioriteteve? Dhe kur do të drejtohemi me gojën plot partnerëve evropian që hapeni derën e negociatave me vendin ton, sepse punojmë seriozisht dhe sistematikisht? Në të kundërt, ne përpiqemi që të gjejmë alibi tek partnerët tanë në lidhje me ngadalësinë e procesit të integrimit të vendit tonë. Duhet të jemi i qartë, situatat në Evropë nuk janë situatat romantike të dekadave të mëparshme. Jetojmë në periudhën e euroskepticizmit dhe duhet të bëhemi një realitet joshës, pikë së pari ekonomik. Dhe pastaj natyrisht politik. Blushi thot për shembull që këto janë ato që përmenda pak më parë, pra ndërtimet pa leje, energjia etj etj. Pra kjo është kjo fjala. Ti marrin pak me radhë tani. Masa represive qështja, dhe jo reforma. Çështja e energjisë. Kush qytetar me gjykim racional, aq më tepër politikan, do të jetë kundër parimit që secili të paguaj atë që konsumon. Por në asnjë mënyrë me penalizimin e qytetarit të marginalizuar i cili është në pamundësi të plot për të garantuar ndriçimin e momenteve që i duhen djalit apo gocës së tij për të përgatitur mësimet apo për të ngrohur në dimrin e acart. Duhet të bëjmë dallimin. Prandaj jemi politikan dhe duhet të ndjekur politika të diferencuara. Nuk mund të trajtosh njësoj Badakçiun, më falni për shprehjen, i cili abuzon me lidhje të dyfisht dhe të trefisht në objektin e tij të biznesit me qytetarin Hallexhi. E para. Nga ana tjetër, juve shikoni që Greqia ka shumë probleme ekonomike. Por, qeveria e re në Greqi, pavarësisht kritikave edhe nga Bashkimi Evropian, ndoj që politika subvencionuese në çështjen e furnizimit me energji elektrike duke rivendosur me njëherë të gjitha lidhjet e ndërprera në familjet që nuk kishin përgjigjur detyrimeve të tyre financiare ndaj korporatës energjetike të vendit. Pra, duhet politikë e diferencuar. Vim në çështjen e prishjes së ndërtimeve pa leje. Cili qytetar do të jetë kundër prishjes së ndërtimeve pa leje? Dhe aq më tepër, në ato ndërtime të cilat prishin potencialin dhe perspektivën e zhvillimit turistik të vendit. Isha para disa ditësh në Kroaci, në një aktivitet duke përfaqësuar kuvendin në Bosnë dhe po kthehesh. Në një pyetje të thjeshtë, duke parë një realitet mrekullues në brigjet e Kroacisë, pyeta si ka mundësi të jenë ruajtur gjatë gjithë këtyre viteve në një kohë që kaluan edhe periudha lufte. Dhe nuk është prekur bregdeti me ndërtime pa leje. Më thotë, e dini se cila është përqindja
e kontributit të sektorit të turizmit në ekonominë e vendit? E dëgjova përqindjen. A ka njeri politikan, qytetar, që mund të lozi me fatet e turizmit të këtij vendi duke qenë se është sektori jetik i jetës së vendit? Dakor, që politikanët kanë luajtur me fatet e këtij vendi tashmë 20 vjet, pra, nuk ka dyshim. Jemi të gjithë dakord që Edi Rama është në të drejtën e vet si kryeministër, si kryetari koalicionit në politikën e prishjes së ndërtimeve pa leje. Por jo me selektivizëm. Nuk mund të prishësh ndërtimin pa leje të zonjës Vasili, ndërsa ndërtimin pa leje të zotit Dule apo të vëllait të zotit Dule nuk do ta prishësh, sidoqoftë ajo është një alibi se është me leje apo është pa leje. E keni fjalën për zotin Kokdhima? Pse? Nuk e kam fjalën për asnjë. Nuk e kam fjalën për asnjë. Pse kemi frikë? E kam fjalën për parimin. Kjo është një marrë përgjegjësie. Ju thoni vëllai i këtij, vëllai i zotit Kokdhima, le ta them. Por njerëz të cilët nuk janë të pranishëm në debatin tonë, flas për parimin. Po kjo është selektivizmi në implementimin e këtij parimi. Ja se kjo lloj mendësie në politikë që nuk i vëmë emra gjërave, ka edhe pasojë. Politikani nuk është për të gjykuar persona. Është gjykata, prokuroria, politikani është për të shprehur pro apo kundër fenomeneve. Dakor, dakor, por edhe fenomeneve duhet u vëmë emrin e tyre. Tani pyetja ime është kjo, juve thatë që për këto 20 vjet është luajtur me fatet e këtij vendi, përsa kohë është luajtur me fatet e turizmit, me fatet e njerëzve që kanë ndërtuar me leje dhe pa leje, me strukturat e tjera e tjera. Tani pyetja ime është kjo, megjithatë ju keni kohë që jeni pjesë e qeverisjeve në këtë vend. Zoti Nano, Zoti Berisha, Zoti Rama. Në pyetja e parë është, performanca e ministrave të qeverisë Rama, ku ndryshon nga qeveritë e mëparshme dhe si është në krahasim me to? Zoti Rama ishte e mendimit se duhet të kishte një kabinet njerëzish të rinj dhe dinamik. Dhe askush nuk ishte të drejtën a priori me përjashtim të Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, që kishte pretendimin se duhet që në radhët e kabinetit, në nivel ministri, duhet të kishte një përfaqësues jo domosdoshmërisht të Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, të minoritete. Është praktik që duhet të jetë në normë. Në të gjitha vendet që ka minoritete të njohura, nuk mund të përjashtosh nga procesi i qeverisjes së vendit, i ekzekutivit. Pra, Zoti Rama ishte në të drejtë, kjo është një parantezë. Zoti Rama ishte në të drejtën e vetë të bënte zgjedhjet e veta. Tani ka ardhur, siç e tham, është e zauruar viti i parë buxhetor, jemi në vitin e dytë buxhetor dhe ka ardhur momenti i vlerësimit. Ka sektor të cilët mbeten problematik, të cilave nuk duhet të referohen për shkak se nuk Zoti Dule, sapo thash fenomeneve ti vëmë emër dhe mos i lëm për një Zonja Vasili, përse? Dua të jem korrekt me veten. Që nga momenti që Zotit Kryeministër, si një deputet i asaj majorance, nuk i jam shprehur konkretisht për sektor të saktuar dhe për ministra të saktuar që kam për detyrë do ta bëj. Dhe do ta bëj më njëherë pas zgjedhjeve për pushtetin. Nuk ju takon, kjo nuk do të thotë që juve nuk do vini dhe do të na thoni çfarë mendoni. Rrjedhimisht do të jeni në dijeni të këtyre vërejtjeve konkrete për ministra konkret, më njëherë pas zgjedhjeve për pushtetin vendor, sepse ky është rendi i duhur i gjërave. Thuhen aty ku duhet në fillim, edhe pastaj bëhen edhe publike. Pra, ka nga ata që flasin për një qeveri amatore, ju jeni dakord me këtë? Nuk mund të vihet ka ministra amator, po jo qeveria amatore. Në tërësi, se ka dhe ministra shumë të suksesshëm. Sikur se ka edhe të tjerë të cilët janë me të vërtet amator. Dhe arsyeja të qenit në kabinet është miqësia me kryeministrin. A ndjeni përgjegjësi që ju nuk po thoni emra konkret? A ndjeni përgjegjësi se jeni pjesë e koalicionit, që ju nuk jeni më i drejtë për drejtë, që nuk vini pikat mbi? Dua të jem korrekt, dhe ky është rendi i duhur i gjërave në politikë, për të qenë serioz, për të mos qenë sensacional. Natyrisht. Por çfarë prisni që t'ia thoni Zotit Rama? Janë bërë 2 vjet. Çfarë prisni që t'ia thoni Zotit Rama? Opsionet tuaja. Nuk është e vështirë që të thuash 2-3 emra dhe nesër me urinë dhe pangopsinë e medjave për sensacion mund pra të jesh në faqen e parë të disa gazetave. Që mediat e kanë fajin si pas politikanëve, kjo është një temë që ndoshta në çdo televizive nuk duhet ta ndërmerrni fare. I rikthehem tezës se të gjithë rritemi së bashku, duhet të njohim defektet si të politikës, ashtu edhe të medias. Është media pushteti 4 dhe nuk mund të shmanget përgjegjësisë së saj. Media kur bëhet vegël e politikës,
Ani, nuk... Unë ju pyes drejt për drejt, për emrat të caktuar, konkret. Do t'i kini... Që si pas jush, në qeveri, nuk shkojnë, juve thoni, do t'i kini... Keni uri ju të medias, po për çfarë? Do t'i kini... Uri kanë reshikuesit. Dua të dim vlerësimin tuaj të politikanë, do kini emër... Nuk personale kjo, bi emër... Kjo është diçka që ndodhë në përgjithsi adres, e politikanë. Me njëherë, pas zgjedhjeve për pushtetin vendor... Ne eruajmë pra veqire të gjithë... E adresën e kam fjallën për institucionin që drejtojnë. A, okej, mirë në regula. Tere, do përruaj këtë sinkron nga kjo intervjizë, do ja kujtojnë intervjizën tonë të arqme, sepse do na duen, do na duen emrat. Sepse realisht do t'i dule, si nga zetare që tashmo prej 10 vjetësh bën këtë emision, dhe që është po, prej gati 20 vjetësh në treg, kjo është një sindrom nga e cila vuajnë politikanë qytarë, që nuk janë të drejt për drejt edhe kur bën akuzë. Kam një parandjenjë se do na parapri kryeministri dhe do na e prishi këtë planifikim, se me njërën pas zgjedhjeve lokale besoj se do të ketë një reformatim drastik të kabinetit. Ministri Veliaj do zëvëndsohet dhe kjo dihet, po kur ju thoni drastik, çfarë keni parasysh? Besoj se do të ketë një rishikim të rësor. E informacionet brëndshme këto, apo thjesht mendoni se kështu duhet? Jo, asnjë lloj informacioni, është një vlerësim duke parë situatat, duke parë zhvillimin e gjërave, besoj se me plotësimin e vitit të dytë në qeveri, zoti Rama është i vetëdijshëm se duhet një rishikim i tillë drastik. A mendoni se realisht eksodi që po ndodh është përfaj të një keq kuptimi të madh me një kontingjent të caktuar që ka kërkuar shteti gjerman përsa i takon disa profesioneve të caktuara edhe për një lloj organizimi kriminal rreth kësaj çështje apo ka më shumë se kaq? Realisht në Shqipëri qytetarët nuk gjenden mirë prandaj po ikin. Dhe nuk është një keq kuptim. Kurse si nuk jam dakord me këtë gjë. Ekziston fenomeni, ekziston problemi dhe gjen mënyrën për të manifestuar. Dhe ekzistojnë edhe ata kategori njerëzish që përfitojnë me qëllim që dhimbjen e njerëzve duke krijuar një shpresë të reme ta kthejnë në burim fitimi të paligjshëm për veten e tyre. Çfarë është ky eksod për juve, cilat janë shkaqet? Çfarë po ndodh? Duhet që të pohojmë se jemi në një situatë ekonomike e cila për vlerësimin ton është mjaft problematike. Më kujton thënien e një politikani të madh të dashur për mua, nuk dua të përmend emrin, i huaj është, që thotë, kemi mirëqenien e shifrave dhe mjerimin e njerëzve. Në vendin tonë dëgjon, kaq është rritja ekonomike, kaq janë të ardhurat prej tatimeve, kaq edhe ato janë problematike të fundit, por çfarë kuptimi kanë të gjitha këto të dhëna dhe shifra makroekonomike kur nuk reflektojnë në jetën e përditshme të gjithë qytetarëve? Dhe kjo është sfida. Koalicioni ynë ka për forcë drejtuese Partinë Socialiste, e cila për nga natyra e vet duhet të jetë më afër këtyre shtresave se sa shtresave të cilat nuk e kanë nevojën politikën që është themelore në profilin e një partie socialiste. Si pas qeveria në këti fenomeni, si pas josh? Qeveria ka një fobi. Është fobia e sinceritetit politik. Duhet dhe isha e këti mendimi që me programin e qeveris të prezentuar në parlament. Duhet të kishte folur me një terminologji të një sinqeriteti të plot me qytetarët. Në lidhje me gjendjen ekonomike të vendit. Nuk është vetëm gjendja jonë ekonomisë son, por është edhe konjunktura rajonale dhe më gjithë europiane e disfavorshme që redukton shpresat për një përmirësim të shpejt dhe të ndjeshëm të situatës ekonomike. Qytetarët të mirë kuptojnë kur u shpjegon vështirësit me të cilat ndeshesh në qeverisjen e vendit. Ajo që nuk durojnë qytetarët është që kur ata e përjetojnë këtë varfëri dhe këto vështirësi ekonomike, terminologjia jote politike të jetë zbukuruse realitetit. Blushe i quajnë emergjencë kombëtare. Beso se folëm gjatë për zotin Blush. Është emergjencë. Është emergjencë. Duhet dhe nuk përballohet kjo me thirrje retorike mos u largoni nga vendi. Thirrja më e mirë për të mos u larguar nga vendi është
trajtimi i problemit dhe i shkaku të krijimit të problemit. Është varfëria, është pasiguria, janë problemet e përditshme të qytetarëve, të cilat nuk i garantojnë ata për një të ardhme më të mirë pas një viti, pas 3 vjetësh apo pas 10 vjetësh. E qartë. Do më duhet ndaloj për një hapësirë publicitare për të kaluar në pjesën e fundit e emisionit, ku do të lexojmë disa nga SMS-ët, mesazhet në faqen tonë të Facebook-ut Eni Vasili Studio e hapur dhe në disa faqe të tjera të cilat po na ndjekin dhe kanë komentuar bisedën tonë. Më njëherë mbas hapësirës fundit publicitare. Rikthehemi në studio në këtë pjesë të fundit të intervistës së drejtë për drejtë që kemi zhvilluar sonte me kreun e PBDN-s zotin Dule në prag fushatës elektorale, por gjithashtu edhe pjesë e koalicionit të qeverisës. Ndërkaq kam shumë mesazhe zoti Dule, si në faqen e Facebook-ut, si në inbox, po ashtu edhe mjaft SMS, të them të vërtetën, për të qenë sinqert, shumica prej tyre janë kritizere, po përdor të mbiemër për të qënë edhe disi eufemike. Tani, unë do të zjedh disa për tyre, ato që mund të lexoj, për shëmbull. Zoja Vasili, mos lejoni të jeni viktime demagogjisë zotit Dule, ju dhe publiku, të gjithë të tjerët kanë fajë, të gjithë, por pa identitet konkret, vetëm ai jo. Pra e ka fjalën për kritikat pa emër që ju keni lënë. Ai qëndron në pozicionin e kritizerit, ai përdor të drejtat e minoriteteve për të bërë presion qeverisë, por përfitimet e ti dhe partijisë të ti. Nëse qeverit plotësojnë këto interesat e Dules, atëherë nuk ka probleme me të drejtat e minoritetave. Pra, e para... është qytetar, nuk po e them emrin për privacy. Po më pasë nuk të keni këto. Në asnjë rast nuk e interesova për emrin e qytetarit. Jo, e them unë për seri. Më intereson... është një zonjë që shkruan. Më intereson fakti se nuk më kanë ndjekur, ose më kanë ndjekur me paragjykim, sepse thash qartë dhe prerë se nuk mund të shmangen përgjegjësi si pjesë e kësaj klase politike si pjesë e parlamentit prej vitesh, ku edhe mbi mua rëndon një pjesë e kësaj përgjegjësie për mos mbarvajtjen e punëve në nivelin dhe në drejtimin e duhur në vend. E dyta, nuk mund të funksionoj jashtë kontekstit të një force politike cila ka interesa, përfitime që thot zonja në fjalë, sepse çfarë është një force politike? Një forcë politike është shprehëse e interesave të një grupimi të caktuar në një shoqëri. Për ato lufton, ato përpiqet të kënaqë, mbështetur në ligje, në parime, në norma dhe rregulla. Atëherë, jo, kam një sjarim, sepse çka lexova tani, se kështu është kur... Jo, se mund të japim sjarim. Jo, mund të vazhdojmë, sepse ka një vazhdim mesazhi, dhe nuk është një zonje, sepse lexova gabim emrin e dërguesit, jo ka rëndësi, sepse do doja ta lexoja, pasi lexoj vazhdimin dhe shoh që më thotë që mund ta bëni publike, dhe është gazetari Barka, në fakt, ju e njihni. Po. Panajot Barka është gazetar. Dhe mesazhin e zonjës mund ta lexoj më vonë, i cili më thotë që mund të bëhet publik. Pra Panajot Barka shkruan çka thash, por shkruan edhe më tej, thotë Dule nuk e dalën në koalicionin e majt, nuk ka vënë kandidat në Saran, Delvin Vlor për të mos dëmtuar kandidatët e majt, hoqi kandidaturat e propozuara nga Omonia në Delvin dhe në Konispol. Zoti Barka, të mos merrem me personin, tani japim një përgjigje. Jo, pra, zoti Barka është i mirëpritur me vërejtjet, me sugjerimet e tija, por çdo forcë politike ka strategjin, taktikat dhe mbi të gjitha vlerësohet nga rezultati dhe në fund të një procesi. Nuk i paraprim përfundimit vlerësimi. Është përfundimi që i paraprin vlerësimit. Zoti Barka është i mirëpritur të presë zhvillimet, proceset dhe pastaj uroj që publikisht të shprehë ndjesë për një paraprirje tendencioze të zhvillimeve. E qartë, megjithatë për kritikat të mirëpritura. Çfarë do t'i themi? Jo për kritikat e Barkës, për pjesën e parë të mesazhit që lexova. Pra do jeni drejt për drejt, do kritikoni qeverinë edhe atëherë kur do t'i plotësoj kërkesat tuaja? Shikoni, qeverinë natyrisht që do ta kritikojmë aty ku ka vend për kritik. Në qoftë se programi ynë është për respektimin e të drejtave të minoriteteve dhe qeveria merr 1, 2, 3 hapa në drejtimin pozitiv të kësaj çështjeje, atëherë nuk duhet të shprehim vlerësimin se për sa i përket këndvështrimit ton ka ndërmarr hapa pozitive, ndërsa në të kundërtën duhet të jemi kritik. Këto janë shumë të thjeshta dhe elementare.
Qartë, ju thoni që do rishikoni koalicionin me Partinë Socialiste etj. Etj. Dhe nuk ka ende një vendim zyrtar për këtë. Nuk ka një vendim zyrtar. Okay. Me Partinë e Shpëtimit të Drizit, PDU-n, ka lidhje kjo çështje? Nuk ka asnjë lloj lidhje. Është sërish do më thoni se akuzoni media, jo nuk akuzoj media, por përpiqen që çdo gjë me PBD, joshin ta lidhin me forcat e tjera politike. Atëherë po lexoj SMS-n e Zonjës që ngatrova pak më parë, e cila më shkruan, ka një në fakt një mesazh të gjatë, po ideja është kjo. Ju jeni Partia e Bashkimit për të drejtat e njerëzit. Po të drejtat e çamve kush mbron? Çfarë keni me këtë parti? Pse jeni kundër tyre? Pse nuk jeni pro tyre? Pse jeni në një lloj ballafaqimi antagonist? Nuk jemi as në ballafaqim antagonist dhe as në kontakt politik. Jo vetëm me këtë forcë politike, por edhe me shumë forca të tjera. Pse jeni kundër çështjes çame? Edhe me shumë forca të tjera politike, nuk jemi në komunikim politik, sepse kemi platforma të ndryshme, të cilat nuk kanë pjesë të përbashkët. Çame pyet zonja me të drejtat e njerëzit. Do të më lini të sqaroj se nuk jam kundër askujt. Jam kundër fenomeneve, politikave dhe praktikave të cilat nuk kanë asgjë të përbashkët me frymën dhe praktikën europiane. Të drejtat janë universale. Askujt nuk mund t'i mohosh dhe as mund t'i kufizosh të drejtat. Të drejtat vetëse pretendohen në një kuadër të caktuar me mekanizma të caktuara të cilat janë norma të gjithë pranuara në realitetet e sotme evropiane. Rjedhimisht askujt, aq më tepër Partia e Bashkimit për të Drejtat e Njeriut, nuk mund t'i mohoj gjithsej cilit të pretendoj të drejtën e vetë me formën që ja e mendon më të përshtatshme dhe në përputhje me të drejtën evropiane. Dakord me çështjen çame, pra. Unë më falni, nuk ju referova asnjë çështjeje, po flas në parim. Po, qëndrojmë tek pyetja ime, sa unë nuk ju bëra. Po flas në parim. Unë nuk jam gjykus çështjes të qenë dhe të paqenë. Po jeni si pas zonjës gjithmonë se janë të rishikues që na shohin. Zonja ka mendimin çështjen çame, pse nuk e mbroni, meqenëse mbroni drejtat e njerëzit. Zonja ka të drejtën të mendoj, të konceptoj, të vlerësoj sipas kriterit të saj. Unë jam kryetari një partie, kam normat e konventave ndërkombëtare, kam praktikat e ndjekura në përputhje me të drejtën evropiane dhe me të drejtën ndërkombëtare. Dhe këto nuk më lejon askush që ti apërshtas taktikës sime apo të një grupi, apo aq më tepër ta shndëroj në një çështje demagogjie për të marrë votën e një shtrese apo të një grupimi të caktuar. Të drejtën, të kërkojnë të drejtën e tyre. Këto i thoni juve. Jo, është një pyetje. Unë jam i qartë në ato që them. Po, me sa duket jo, por derisa unë jam e paqartë. Unë jam shumë i qartë në ato që them. Nuk është vërtet, nuk mund të jetë ka gjithmonë një transmetues dhe një receptor. Kur nuk merremi vesh, faji nuk është domosdoshmërisht i përcjellshëm, mund të jetë edhe i receptorit. Ju po flisni shqip në fakt, zotë Dule, nuk po flisni greqisht, që unë mendoj se arrim të kuptoj. Dhe megjithatë, unë isha shumë i qartë. Ecim atë, ndoshta do flasim pastaj edhe për deklaratat e Blushit, meqense Blushi sërish ka folur për një çështje të shqipes apo greqishtes, por në fund do ju pyes për atë. A ka ndryshuar gjë në raport me Greqinë sa i takon ti dy vjeçarit qeverisjes? Për shembull, kam parasysh faktin që është ende pasditur çështja e kufirit. Detaj. Marrëdhëniet midis vendit tonë dhe Greqisë janë marrëdhënie konstante dhe nuk mund të jenë ndryshe. Ato janë marrëdhënie shumë të rëndësishme, si për Shqipërinë, ashtu edhe për Greqinë, po kanë edhe një rëndësi pak më të gjerë. Boshti këtyre marrëdhënieve është një bosht, është boshti themelor i stabilitetit, i paqes dhe i prosperitetit në rajonin ton më të gjerë. Greqia është një vend i NATO-s, është një vend i Bashkimit Evropian, është një mbështetës i vijës së parë i integrimit të vendit ton, por edhe i vendeve të tjera në Bashkimin Evropian. Mos harojmë se shpeshherë në ethet e një pseudo-nacionalizmi për të qenë i qartë, harojmë faktet. Ishte iniciativa e Selanikut e vitit 1993, ajo që i hapi
rrugën integrimit të vendeve të rajonit ton në bashkimin evropian. Dhe po ashtu ishte presidenca greke e 6 mujorit 2003 ndoshta. Jo, është po, është pikërisht, do më falni, ishte 2003. Ishte presidenca e atëhershme greke e bashkimit evropian. Dhe presidenca e fundit e 6 mujorit të parë të 2014-s ishte ajo që kurorëzoi dhe marrjen e statusit të vendit kandidat. Pra, kemi marrëdhëniet Shqipëri-Greqi shumë të rëndësishme për Shqipërinë, për Greqinë, shumë të rëndësishme për rajonin dhe perspektivën e tij evropiane. Por ka vërehet si gjatë viteve të fundit të qeverisjes Berisha, ashtu edhe gjatë viteve të para të qeverisjes Rama, një mungesë inovacioni, idesh dhe fryme të re në intensifikimin e marrëdhënieve midis të dy vendeve. Ka një apati dhe një kënaqësi me nivelin e arritur midis tyre, që është një nivel shumë i lartë, por që është larg mundësive dhe potencialeve. Duhet që të shohim dhe të konstatojmë diferencën e madhe që ekziston midis marrëdhënieve shtetërore, që ritheksohet që janë në një nivel shumë të lartë, dhe marrëdhënieve midis dy shoqërive. Me kufirin detar, çfarë do të thotë? Marrëdhënia e shoqërisë shqiptare me shoqërinë greke është shumë më e avancuar se sa marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Greqisë. Në lidhje me marrëveshjen e detit, Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut e ka shprehur qartë se ishte një marrëveshje e drejtë në përputhje me të drejtën ndërkombëtare të detit dhe që u shërbente interesave të Shqipërisë dhe interesave të Greqisë. Për fat të keq, ajo marrëveshje në ndikimin edhe të vendeve të tjera jashtë Shqipërisë dhe Greqisë nuk është sot në fuqi. Me frymë pozitive, me mirëkuptim, duhet të gjendet mënyra që ajo marrëveshje të hyjë në fuqi se është në të mirë të të dy vendeve. Ju jeni shprehur se Blushi nuk ka të drejtë kur flet për predikimin e Janullatosit në greqisht. Do ta rregulloj terminologjinë. Jo nuk ishte të drejtë, se ajo është e qartë që nuk ishte në të drejtën e tij zoti Blushi. E keq kuptoi, besoj, atë moment. Përse bëhet fjalë? Liturgjia ose shërbesat e tjera. Po, jo, ju keni qenë i qartë, shpjegimi juaj dihet, diferenca midis meshës dhe predikimit, sepse nuk kam më minuta dhe doja ta kapërcia të kaloja në pyetjen time. Pyetja ime është kjo, megjithatë, përpos shpjegimit tuaj, nuk ka ardhur momenti që të kemi një kryepeshkop shqiptar që dhe predikimin ta kemi në shqip? Unë vetë ta doja në shqip. Përjashtoni mundësinë juve që nesër kur të vi ajo ditë dhe nuk mund të vendosim ne se ka regula kisha ortodoxe, ashtu si një vënd qeverisë nga një qeveri që e zgjedh populli, edhe kisha ortodoxe ka ndoshta traditën më të vjetër, 2000 vjeçare, se si administrojë, nuk do të imponojmë ne mënyrën ton laike të administrimit të çështjeve të saj. Si e dini juve që një episkop, një kryepiskop i cili do të jetë me kombësi dhe me shtetësi Shqiptare nuk do të mbaj predikim edhe në greqisht, apo nuk do të përdor edhe terminologji gjatë shërbesës në greqisht. Po përsëris deri në Bezdi një shëmbull, që si shaka për një klerik rus që vajti në Greqi, do që shërbesën në katedralin e Athinës, dhe kur u kthye në Rusi e pyetën, a e kuptoje terminologjin e përdorur gjatë shërbesës, dhe tha me përjashtim të Kyrie Eleison, që ishte në rusisht, nuk kuptova asnjë fjalë tjetër. Kyrie Eleison faktikisht është në greqisht, po është e kaq e përdorur në Rusi. Dhe ne duhet të gjitha vendet. Dhe duhet vazhdojmë të kemi këto rudimenta që ne s'kemi pse i kuptojmë, se tani kjo duhet një gjë tjetër, sepse kisha ka ngelur ajo 2010 vjet përpara. Nuk është bardh e zi. Tani jemi në shekullin e teknologjisë, jemi në shekullin e njohjes, jemi në shekullin e informacionit. Ju lutem shumë, ata që dinë. Unë jam një ortodokse që shkoj në kishë, duhet të ndihem detyruar patjetër të dëgjoj gjithë të dëgjuar predikimin. Në predikimi kishte përkthim simultan. Ne të dy që jemi ortodoks, vemi në të njëjtën kishë, në qendër të Tiranës. Dhe nuk është e drejtë që ashtu si juve preferoni të dëgjoni një lutje në gjuhën shqipe, edhe unë të dëgjoj një lutje në gjuhën greke? Prandaj jemi bashkë në një kishë. Ose do bëjmë dy kisha ku njëra do flitet vetëm shqip dhe në tjetër do flitet vetëm greqisht, ose do rrimë të bashkuar siç jemi, që do të trajtojmë njëri tjetrin në barazi dhe në dinjitet të plot, në respekt të dinjitetit. Në demokraci vendosin edhe shumica, jo minoritetet, pra, në respektim të minoriteteve, po vendos shumica. Pra,
Ky është një koncept i gabuar. Mbetet minoritet apo jo? Shumica vendos në politik, në demokraci. Në kushtet e të qenit të barabartë të qytetarëve. Feja po demokratizohet në gjithë botën, por ky është një diskutim që do ta bëjmë një herë tjetër. Prandaj kemi konventa të veçanta për respektimin e të drejtave të minoriteteve që ti bëjnë realisht de facto jo vetëm de jure të jenë të barabartë. Ju keni thënë një intervistë që në fakt greqishtja është gjuha e dytë që përdoret më tepër në Shqipëri. Është zyrtare kjo? Nuk e thashun. E lexova në media. Ishte një studim i një universiteti dhe mbështetej në CIA Factbook. Dhe thoshte se statistikat pak në zyrtari ishin stati e tjerë flasin për çështje të tjera. Po besoj se nuk ka statistika më të besueshme se CIA Factbook. Këtë nuk di ta them, di që në statin e kemi këto edhe institucionet tona të cilave ju referohemi dhe flet për një realitet tjetër. Juve ju lutem, nuk duhet që të më kundërvijeni mua që riprodhoi një botim, një shkrim në media. Duhet burimit. Unë nuk e njoh, po unë nuk e njoh, duhet ta shoh. Po nuk e njoh raportin, ishte e javës së shkuar dhe ishte e mirë argumentuar. Dakor, do ta shoh unë tash burimin tim. Pse, mund ta shikoni ju dhe të më thoni pastaj nëse është i mirë argumentuar. Do më falni një sekondë. Pse e shikoni me skepticizëm dhe çfarë të keqe ka që greqisha të jetë gjuhë e dytë? Po s'ka asnjë të keqe, u bë pak çudi sepse sipas statit, gjuhë e dytë është anglishtja, e treta është italishtja, ndërkohë që ka qenë italishtja dhe është bërë anglishtja. Juve besoni, vërtet i besoni këtyre të dhënave të instatit në një kohë që ka një emigracion 1 milion aktualisht në Greqi, pa përfshirë një kategori njerëzish që kanë jetuar një periudhë kohë në Greqi dhe janë rikthyer. Ata vazhdo të jetë në Greqi. Po, apo një pjesë e tyre janë rikthyer. Po, nëse është një realitet i ri, mua më bën çudi. Pse shikojmë si herezi? Jo, nuk është herezi, është çudi, sepse deri dje kemi patur një realitet tjetër. Unë jam një studiuese e gjuhës italiane, zoti Dule, dhe kam studiuar për këtë gjë, kam bërë temën e masterit për këtë gjë dhe deri pak vite më parë, dy vite më parë, gjuha italiane ka qenë gjuha e dytë. Të shikojnë me admirim statistika zyrtare. Në Shtetet e Bashkuara. Tani ndoshta kjo do jetë një çështje për diskutim në një mision tjetër, nuk kam minuta. Është për të ardhur keq. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Britaninë e Madhe, në të gjitha vendet evropiane, ata që kanë mundësinë e kuptimit të greqishtjes e konsiderojnë një akses shumë të madh në filozofinë e lartësisë në Greqi, ndërsa tek ne ka njerëz dhe individ që përpiqen, jo shumica e qytetarëve, bashkëqytetarëve, të mi duhet të shprehem me superlativa për respektin edhe vlerësimin që tregon. Zakonisht e ka media. Shumica e medias. Okay. Por ka grupime të caktuara që përpiqen të krijojnë stereotipin se përdorimi i greqishtes është në kundërshtim të interesave të Shqipërisë. Interesat e Shqipërisë dhe të Greqisë në realitetet e sotme evropiane janë të ndërvarura në një mënyrë, formë dhe dëndësi të tillë të pasgjithshme. Jetojmë me njëri ashtu tjetrin. Ashtu si me gjithë fqinjtë e tjerë, ashtu si me gjitha vendet e tjera. Në veçanti, na lidhin shumë më tepër gjëra se sa me të tjerë. E provuar historikisht kjo dhe le të mënjanojmë gjithë këto zëra që përpiqen të kultivojnë një frymë të kundërt me realitetet historike dhe aktuale. Zoti Dule, unë ju falenderoj shumë që ishit sonte me mua. Gjithashtu. Faleminderit për këtë intervistë, faleminderit edhe ju që na ndoqët të nderuar teleshikues, takimi i ardhshëm me studion e hapur është për të martën që vjen. Natë e mirë.